Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, influencat e huaja ndoshta do të kenë një ndikim shumë pozitiv në jetën tuaj tani, prandaj është një kohë e mrekullueshme për të eksploruar një kulturë që është e re ose e pazakont për ju. Njohja me zakone të reja do t'ju frymëzojë që të dilni përtej zonës tuaj të rehatisë. Demi, qëllimet nuk janë gjithmonë të synuara të përmbushen. Ndonjëherë thjesht të ngjiteni një mali dhe të bëni maksimumin. Mos e torturoni veten nëse nuk e merrni një punë të cilën e synoni. Provoni sërish. Binjakët, sot ndarja e shpresave dhe dëshirave tuaja me miqt nuk duhet të bëjë të ndiheni në siklet. Përkundrazi, duhet ju bëjë të ndiheni krenar. Sigurisht ju keni disa synime të mëdha për të arritur, por disa njerëz thjesht synimi i lartë është mjaft mbretëlënës. Gaforrja. Njerëzit kanë kujtime shumë të gjata, kështu që kur takoni një person të ri dhe interesant sot, sigurohuni që do të jeni një kujtim i mirë për ta. Vendosni në veprim hijeshin tuaj dhe mos harroni të dëgjoni. Ata do t'ju admirojnë gjithnjë e më shumë për këtë. Luani, koha që kaloni duke mësuar diçka të re nuk është kurrë harxhuar. Prandaj në vend që të delegoni diçka që nuk dini si t'ja bëni te dikush tjetër, kërkoni që ata t'ju mësojnë se si ta bëni atë. Do të ndiheni të fuqizuar. Arsimi ju sjell pavarësi në çdo aspekt. Virgjëresha, një blerje e madhe e kohëve të fundit mund t'ju bëjë të ndiheni sikur keni paguar më shumë se sa duhet, por kjo është vetëm frika juaj. Është normale të mendoni për një blerje por keni bërë atë që menduat se ishte e drejtë dhe nuk ka kthim prapa. Peshorja, përkundër asaj që miqt tuaj mund t'ju thonë, nuk është egoiste të dëshironi të jeni vetvetja, madje është e shëndetshme. Tani për tani ju jeni në një humor introspektiv, por askush tjetër në jetën tuaj nuk po ndihet në të njëjtën mënyrë. Akrepi, nëse jeni përfshirë në një betejë sot, mos harroni se nuk ka asgjë të keqe të tërhiqeni. Vetëruajtja është nganjëherë më e rëndësishme se imazhi juaj, kështu që mos mendoni se çfarë mund të mendojnë njerëzit. Nëse ndiheni të sulmuar dhe shanset janë që të mos fitoni, atëherë hiqni dorë dhe provoni më vonë. Shigjetari, është admirueshme që ju dëshironi të bëni shumë gjëra sot, por a e dini se mund edhe të argëtoheni nëse jeni duke qenë kaq produktiv, vazhdoni të pozicioneni dhe mbajni një qëndrim të lehtë. Punët nuk përfundojnë kurrë, ndaj duhet i merrni gjërat me qetësi. Bricjapi, kushdo që ju ka thënë se kundërshtarët tërheqen, ju gënjejnë. Tani për tani ju duhet jeni rreth njerëzve që mendojnë si ju, që veprojnë si ju dhe keni të njëjtat qëndrime. Largohuni nga njerëzit që sjellin negativitet në jetën tuaj. Ujori, mos ishni dorë nga planet tuaja vetëm për t'i bërë qefin dikujt. Përkundrazi, vazhdoni më fort edhe nëse rrezikoni miqësinë. Njerëzit duhet ju pranojnë ashtu si jeni me të mirat dhe të këqijat tuaja. Peshqit, ekzistojnë enigma të shumta për rreth jush tani, por nuk është përgjegjësia juaj për t'i kuptuar të gjitha. Të paktën jo sot. Këto janë rrëmujat që kanë bërë njerëzit e tjerë që do të thotë se ata nuk janë problemet tuaja për t'i zgjidhur. Përkundrazi, përqendroni energjinë tuaj në realizimin e projekteve tuaja.